Elida. Përshëndetje, si jeni? Si që shikoni punimet kanë ecur goxha me pjesën e fasadës, është realizuar zërat e 99% e punimeve të fasadës, do është ecur edhe me punimet e brendshme të gipsit. Siç mund ta shikoni, punimet e shtresave do ne do të ngjitemi, janë zërat të tëra të përfunduara. Fati 00 në të cilin ne po hyjmë ka për të qenë emergjenca e spitalit. Ka për të ndërtuar në momentin që do ndërtohet kjo, kanë për të vazhduar punimet në objektin A1. Por më njëherë pasi të jetë mbaruar kjo, e cila do ketë aksesin direkt në rrugën e Dibrës, në mënyrë që të ketë dalje dhe hyrje direkte, pa qenë nevojshme të hyet brenda në spital. Si që shikoni, punimet e shtresave kanë mbaruar. Kjo është pjesa e emergjentës me tërë parametrat dhe sipërfaqet e saj si që janë sipas projektit. Se specifika e spitalit është që ne kemi dhe një hapësirë të brendshëm ajrimi, e cila ka përfshirë shumë e bukur kur të jetë mbaruar. Si po eci me kalendarin e punimeve, me sa shohë në spitalin e rismundeve të brëndshme, kemi një ecuri shumë të mirë të punimeve dhe ndërkohë që parashikojmë pra që brënda viti 2021 të përfundoj si plani, spital. Ky është plani, kuptojt kemi pasur, edhe ndërtimi ka pasur përfirësit e veta, pasi kaluam shërmetin, periodën e pandemisë. Do më thëmë, punime ka njësur diku tek 30% më shpejt se sa do ecë normalisht. Do të thonë është punuar edhe mbas orarit zyrtar për të arritur ku jemi sot. Për qëllimi kishin të mbarojmë siç e thatë edhe juve brenda vitit tjetër. Fati ku jemi është duhet të shpashkuar për qenë kardiologji nishi me një kapacitet për 60 shtrethësh. Do të jenë në katin 0, do të kemi sallat e hemodinamikës, pjesa urgjencës shqiptare, dhe imazhëria dhe sallat e hemodinamikës. Në katin 2 do kemi kardiologji dyshin, në një dinë pasaj të shikojmë, kemi kardiologji dyshin të ndarë bashkë me terapinë intensive me 20 shtrethe, dhe pjesa përëndimor janë parashikuar 25 shtrethe për hospitalizimin e pacientëve. Në katin e tretë është parashikuar shërbimi mjekësisë interne bashkë me dermatologjinë dhe reumatologjinë. Ka një kapacitet për 60 shtrethësh, të ndarë nga 30 shtrethësh në disë cilin. Në katin e katërt kemi shërbimin e gastrohepatologjisë me një kapacitet shtrethësh për 30 shtrethësh. Kuptohet të ambientin ndihmës se që ku një pjesë të gati 25% rezi më zgëlloj janë pjesa e që janë funksion të statit mjekësor. Kati 5 kemi shërbimin e hematologjisë dhe shërbimin e endokrinologjisë, cilët do të mundur gjithë transferimi i shërbimit gjashkaqit që i kërëmë sot që të talë në shumë i mbrënqme, do të transferot i gjithë si shërbim si objekt godinë nga dykujen e kështë. Godina ka një volum të madhë për 28.000 metra katror. Dhe ajo çfarë do të jetë risia, po themi, në organizimin e këtij spitali është se spitali ditor që do të përqendrohet në strukturën aktuale ku është sot urgjenca do të ketë mundësi të bëjë dhe një qarkullim shumë më të shpejtë të shtratit, duke mos patur pacientë që qëndrojnë me ditë për të marrë shërbim, por patur një qarkullim dhe për të përdorur më shumë me eficiencë të gjithë shtretëve të vënë në dispozicion. Janë rreth 360 shtretër që janë këtë godinë. Dhe që do të ndryshojnë tërësisht nga pikpamja e cilësisë shërbimet më të rëndësishme të spitalit. Sospendere anche qualche parola in merito alla qualità dei materiali. Sì. In particolare anche per il comfort delle pareti di cartongesso che sono state realizzate, tutte hanno specifiche di abbattimento acustico e isolamento termico in modo da migliorare al massimo l'efficienza sia di comfort per i pazienti e per il personale che lavorerà all'interno dell'ospedale, sia anche un comfort e un risparmio energetico dovuto al completo isolamento di tutto l'edificio. Besoj që në këtë ritëm që jemi duke ecur, jam e bindur që do mundemi që t'i kapim kohët e grafikut punimeve, madje edhe t'ia dalim të ecim pak më shumë përpara në këtë kohë që besoj që më shumë se kur nevojitet që të kemi vendosjen e eficiencës sa më shpejt të këtij spitali të ri. Mirë, në fakt jam e kënaqur që e arritëm që në finalizim të vitit 2020, pavarësisht gjithë situatës që kemi kaluar, qoftë në fillim me tërmetin edhe më pas me pandeminë, të ecnim sipas ritmeve të parashikuara në grafikun e punimeve për ndërtimin
e spitalit të ri të smundjeve të brendshme, një investim i qeverisë shqiptare, i cili do të përmirësoj radikalisht një prej shërbime më të rëndësishme në QSUT, që është pikërisht tërësia e specialiteteve të smundjeve interne, ku me përfundimin e këtij spitali, gjithë spitali aktual 6-4 që të gjithë e njohim kështu, do të ketë mundësi që të transferohet në këtë godinë, sigurisht duke rritur shumë më shumë cilësinë e shërbimeve, pasi jo vetëm që do të kemi infrastrukturë shumë më të mirë në dispozicion të stafeve mjekësore edhe pacientëve me standardet më të mira europiane. Mirë, shumë faleminderit gjithëve për punën. E di që edhe në prag festave do jeni në punë edhe nuk do ndalni këtë ritmin që keni patur gjatë gjithë vitit. Gëzuar gjithëve edhe shëndet e mbarësim familjet tuaja. Shumë faleminderit.